po shkojnë shtetet jashtme. Këtu probleme ju i vogël. Këtu nuk e di kush nuk po bindet që punëtorët e Kekut duhet të kenë pagën më të vogël në 1000 euro. Kështu e kena thonë sot. Nështë të piksaj është keç kuptu. Po, pra se poga po kesh... me ullët ju kërkoni që t'jetë 1000 euro. Poga me ullët të jetë 1000 euro në mënyrë që t'i plëcojt standarte dhe të kërkuet disiplinë. Se në rrasë se nuk ka pagë dinitetshme, as disiplinë nuk mund t'ket. Po. Ne e shumë, për shembol, të një inxinjer, bëhet menager i disa kontratave në 70 milionëshe. As i cent nuk e merë për atë punë, jashtë për shkrimit venit punës. Ka komisione që më shkojnë për vlerësimin e tenderve. As një cent nuk e merë. Kurse, menazmente ka gjetë një punë të re për vete, banë fletë paracitje për punëtorët, edhe se cilët që është arbiter ata caktohen për i menazmentet, i marin ka një qenera. Në onën tjetër, projekt menazert, që përcilin kontrata milionëshe, komisionit që i vlerësan të ndërt, nuk e marin asicent. Kjo është krejtë, sisht e pa drejtë. Kjo është krejtë, sisht formë që nuk e kemi po asë një herë. Ju pyta një herë, por duhet t'insistaj. Cili ka qenë raporti juaj me menaxhmentin për kitazi me këto kërkesa? Pra, çka po ju thonë? Po, na mund të bisedojmë lirë shumë me menaxhmentin edhe mund të kemi muhabet shumë të mirë. Personal. Amo në aspektin e kolektivit në brojtet drejtas punëtorëve, nuk kemi më abet po, këtë pjesë jam interesuar, po më interesan raporti personal, pa cinizëm, po e thamë, po ju pës, ju i keni shtru këtë kërkesa, qëfar ju ka thënë menaxhment? Nuk realizohet asë një kërkes. Ka qenë decidivisht i prem, kryshefi, ekzekutivi Kekut, që nuk ka ngritit Gërguri, apo jo? Po, Bekir Gërguri, nuk ka ngritit pagave, nuk ka pagesë të rrezikshmëris, me 18-ën të këti muj, nuk ka pagesë të fundjaves, arsyet i ka cekë për këtë dyja, po për ngritjet pagave ka thanë që nuk do të ketë ngritjet pagave, gjaja se na kemi paga të larta, kjo nuk është e vërtet, se se cili punëtor që mund të punoj punë sekundare, mund të punoj edhe jashtë Kekut, ajo nuk konsiderohet si pagë Kekut. Ti bani punëtor të punësoj ato që mu së të ketë punë sekundare, për neve është shumë a shëndeshme dhe me mirë. Pse duhet dëmtohet shëndeti jonë, mu së punojmë 8 orë, po të punojmë 16 orë, e të nanit në logarit një paga ta. Nuk është aja një paga.